Kjo ishte për. Kjo ishte. Lorna, rregullo mikrofonin. No, ta rregulloj. Po jo më jo, ik. Një minutë. Kjo është për fytyrën, do të? Më falë se më thej shpar, po më ka humbur e kutia blu. Bëqellja. Po bëjqellja, po Në rregull është kjo, mo. andaj. Më bëre gjithë kështu shizim bëre. Ta bën fytyrë. Selin, ndiz mikrofonin. Po ku është më lala? Qa kërkon, mo? Ja, kutia e kësaj. Ajo, Kutia? Gjaja që është brenda kësaj Ku kutisë. di unë? Kush e ka marrë? Po më shpresohet pak me këtyra. Po dhe Me çfarë mund ta dhe lëmë unë në atë një përdor, tjetër, po ku di se unë ku e kalon? Me çfarë? Hajde. Qa do të? Të hidratoj pak fytyrën, se shkon është ashtu pak e ftohtë. Po nuk po e gjej më zemra, më ka mbetur vetëm kutia. A, është bosh. E ke bosh. Po edhe, Po. edhe ai Po pse e lëvizet ti U, atë, ja, se ja, atë ja, ja, përdor e dhe kam këtu, unë. e kam këtu, e kam këtu, e kam këtu. Na çmene, Na çmene. na Që kemi, çmende. pse të çmendami, pse të çmenda? Na çmende. Po pse të çmenda? Ata të akuariumit thonë, na kënaqe, nuk po rrim dot pa ty, po më thonë. Ty të çmenda. Po, kush të çmend të do? Ja, do iki këtë javë dhe të rish rahat. Jo, Lem ta shijoj. maksimumi deri te akuariumi. Kush e tha këtë? Unë. Të dira akuariumit mundësisht. Do kishe dashur të shkoj te akuariumi? Jo. Po do kisha dashur, do kisha kaluar këndshëm edhe atje, s'do mërzitesh as siç po mërziten ata. Do bënim ndonjë lojë, ndonjë gjë, ndonjë muhabet. Pse jo? Pse ata s'bëjnë dot muhabet për shembull? Çdo gjë që përmban kjo shtëpi dua ta po ata po mërziten o zemër. Çdo lloj gjëje që ka kjo shtëpi dua ta provoj. Nuk dua të iki, domethënë, që të mbetem me pishmane, që pse s'u futa një te akuariumi, apo pse s'kështu, apo pse s'ashtu. Kur të dalin ata nga akuariumi, do vetë aty do që të shikoj kështu, ta shikoj një nga jashtë. A? Luela, ndiz mikrofonin. Ndiz me ndiz mikrofonin, ndiz, ke ma. Selin, ndiz mikrofonin. E keni vendosur me fik gjithë mikrofonin Sa sot. kemi? Ta mbaj mikrofon këtu, ta mbaj mikrofonin këtu.